Brenda 3 muajorit të parë të vitit 2017, do të përfundoj procesi vendosjes së adresave për shtetas dhe bizneset në të gjithë territorin e Shqipërisë. Sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, tashmë është detyrim dhënia e një adrese të saktë. Për përfitimin e këtyre të dhënave do të realizohet verifikimi në teren. Në përfundim të tij, çdo shtetas shqiptar apo biznes do të ketë një adresë unike. Në këtë proces do të angazhohen zyrat e gjendjes civile në 61 bashkitë e vendit, zyrat e urbanistikës, policia, Ministria e Brendshme, OSHE-ja dhe një numër i madh burimesh njerëzore që do të kontraktohen nga kompania fituese e këtij projekti. Përfaqësuesi i kompanisë autorizuar do të trokasë në derën e qytetarit apo biznesit dhe do të kërkojë kartën e identitetit për të bërë lidhjen e numrit personal në regjistrin e gjendjes civile. Më pas do të kërkohen dokumentat e pronësisë së objektit, qeras, akti të përdorimit të banesës dhe kontrata e OSHE-s dhe ujësjellësit. Në rastet kur pushteti vendor apo zyrat e urbanistikës nuk do të përmbushin detyrimin ligjor, kryetarët e bashkive do të mbajnë përgjegjësi direkte dhe do të dëgjobiten nga drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile me 100.000 lekë, ndërsa zyrat e urbanistikës me 50.000 lekë. Kostoja e këtij procesi do të mbulohet nga Ministria e Brendshme që ka planifikuar një fond prej 400 milion lekësh, ndërsa pjesa tjetër nga fondi OSHE-s.